Për ata që paraqesin grenelin si kultore e SBA-s, nga Mero Baze. Richard Grenell është një ish diplomat që tani është biznesmen në punë të vetë, kryesisht si lobist. Nuk është një profesion ndaluar, në SBA ka shumë kërkesa nga individ apo politikan jashtë SBA-s, që ka nevojë të rehabilitohen në sytë e vendit të tyre si njerëz me mbështetje amerikane. Ai është një lobist i qeverisë së Vučić në Beograd për shkak të krizës që Serbia ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të Kosovës. Nuk jemi sigur se ai ka nënshkruar ndonjë kontrat lobimi me Ilir Metën, por dhe nëse e bën, nuk është një biznes i mirë për Metën. Pasi ky fund të ka problemin me qeverinë amerikane dhe Grenell është një skifter politik kundër Departamentit të Shtetit. Emigrantja shqiptare që po i del sot Berishës nga SBA po përpiqet ta shesë atë dhe si lobist të Sali Berishës. Kjo do të ishte një gjë shumë e mirë për shumë arsye, e para që së paku, zoti Berisha të arxhoi ca para nga ato që u ka vjedhur shqiptarve familjarisht. Në pamundësi për të marrë ato para, drejtësia shqiptare le t'i marrë një biznesmen amerikan. Nuk është keq, vetëm kujdes se në SBA i duan me faturë, dhe departamenti thesarit është vigjilent. Së dyti është një fakt domethënës që Berisha nuk gjen dot askënd për ta mbrojtur në SBA dhe shkon mbështet në dorë të një biznesi, të një biznesmeni që i rrezon atij fabulën e shpalljes non grata për shkak të kundërshtimit projektik amerikan për marrëveshjen Serbi-Kosovë. Richard Grenell nuk e ka të vështirë të mbrojtë Serbinë dhe ndarjen e kufive dhe Berishën, se në fakt nuk ka ndonjë gjë të vërtetë tek pretendimi i Berishës. Por Berisha e ka të vështirë të na gënjej duke thënë që edhe është shpallur non grata për shkak të marrëveshjes së projektuar Serbi-Kosovë dhe të jetë mbështetur nga njeriu i marrëveshjes. Dhe së fundmi që ka më shumë rëndësi për të ardhmen e ndarjes së SBA-s nga Berisha, kjo përpjekje që sharak e Berishës për të shpikur një SBA tjetër ja bën më të lehtë Partisë Demokratike ndarjen me Berisha. Po do i ka raportet me SBA, qeverinë amerikane, Kongresin dhe Senatin, si institucionet e lishme, ndërsa Berisha do të vendosë marrëdhënie me fortoren e kokalarit në SBA, kështu është një cilësi në vend të vetë. Edhe Grenell merr ndonjë para, se biznesmen është, dhe Berisha gjen ngushëllim për ndëshkimin e tij të përjetshëm.